Mirëmbrëma të gjithëve. Të nderuar gazetarë, ju faleminderit që keni ardhur në këtë konferencë të mbrëmjes. Ju përsi unë edhe unë përsi ju, duke qartë se nuk kemi orar të kufizuar ditor të punës. Pas takimeve me odat dhe shoqatat e ndryshme të ndërmarrësve vendor, e sidomos me prodhuesit tonë, dhe pas leximit të analizës mbi reciprocitetin e munguar me Serbinë, e punuar kjo nga Ministria e Ekonomisë, Punësimit, Tregtisë, Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Investimeve Strategjike, kam ardhur te ky qëndrim sa i përket rrugës përpara lidhur me tarifën 100%. E para, si qeveri e Kosovës, gjatë javës së ardhshme, do të marrim vendim që nga data 15 mars 2020 të hiqet tarifa për lëndën e parë që importohet nga Serbia dhe Bosnia dhe Hercegovina. Kjo si shenjë e vullnetit të mirë dhe gatishmërisë sonë për fillim të zgjidhjes së mirëfillt të mosmarrëveshjeve ekonomike, tregtare dhe politike me Serbinë. 2. Ftojmë Serbinë që si përgjigje ndaj këtij vendimi të palës kosovare, të zotohet se do ta ndërpres fushatën për çnjohjen e pavarësisë së Kosovës dhe po ashtu të nisë me eliminimin e barrierave tregtare jo tarifore ndaj Kosovës. Nëse pala serbe dëshmon përkushtim të mirëfillt në ndalimin e fushatës jo miqësore dhe zotohet për heqje të shpejtë të barrierave jo tarifore me Kosovën, atëherë duke filluar nga data 1 prill 2020, qeveria e Kosovës do të heqë tërsisht tarifën për importet nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina për një periudhë prej 90 ditësh. 3. Bashkimi Evropian ta vlerësoj lartë vendimin e palës kosovare për të hequr tarifën prej 100%, duke ofruar liberalizimin e vizave para samitit të Zagrebit me 7 maj 2020. 4. Në rast se Serbia nuk e përfill vullnetin e mirë të qeverisë Kosovës për eliminimin e barrierave ekonomike, tregtare dhe politike në raportet e ndërsjellta, dhe për pasoj nuk e pushon fushatën jo miqësore në rrofshin ndërkombëtar dhe nuk fillon me heqjen e barrierave në marrëdhëniet me Kosovën, atëherë qeveria e Kosovës me fillim nga data 1 prill do të nisë me implementimin gradual të principit të reciprocitetit, një herë në fushën e tregtisë e më pastaj edhe në atë ekonomike e politike. 5. Në rast se pala serbe nuk reflekton as pas një periudhe prej 90 ditësh nga vendimi fillestar për heqjen e tarifës për importin e lëndës së parë, atëherë qeveria e Kosovës, me fillim nga data 15 qershor, do të rikthej tarifën për importet nga Serbia, teksa vazhdohet implementimi i filluar me 1 prill i reciprocitetit. 6. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të dalin që në fillim me instrumente të detajzuara dhe afate kohore që listojnë benefitet nga angazhimi i sinqert i palëve në tejkalimin e barrierave tregtare, ekonomike dhe politike. Mekanizmat për evidentimin dhe adresimin preciz të mospërmbushjes eventuale të detyrimeve nga palët dhe po ashtu me listimin e konsekuencave për palën jo bashkëpunuese në proces. Dhe pika e fundit, 7. Rivlerësimi i këtij vendimi varet nga rezultatet që ai prodhon në arritjen e këtyre objektiveve. Reciprociteti i plot tregtar, ekonomik dhe politik instalohet pas 15 qershorit. Këtu bashkë me mua janë edhe disa prej prodhuesve ton vendor, me të cilët kam pasur takim para se të vijë këtu, në kuadër të këtyre javëve të fundit, kur i kam intensifikuar kontaktet, komunikimin, takimet e bashkëpunimin
me prodhuesit vendas. Atëherë, unë tash po ja kaloj juve fjallën për pyetjet e mëshme. Kryeministër, Tavlan Çenaj për Radios Evropa e Lirë. Përmendët edhe ju do të thotë që do të rikthehet sërish tarifa nëse Serbia vazhdon fushatën kundër Kosovës. A mund të na thoni kush do të mbikëqyrë, themi, Serbinë në zbatimin e kësaj, do të thotë si marrëveshje, themi, apo në ndaljen e kësaj fushate kundër Kosovës? Më lejoni t'ua përkujtoj pjesën e fundit të paragrafit të tretë të deklaratës së përbashkët të Quintit, përkatësisht të qeverive të Shtetet Bashkuara të Amerikës, të Francës, Gjermanisë, Italisë dhe Mbretërisë së Bashkuar me 13 gusht 2019. Përheqjen e pengesave dhe rifillimin e bisedimeve në këtë deklaratë thuhet se për Kosovën, kjo nënkupton heqjen e taksave të vendosura ndaj Serbisë, kurse për Serbinë kjo nënkupton ndërprerjen e fushatës për heqjen e njohjeve kundër Kosovës. Jënë vetë vendet e Quintit që kanë kërkuar një gjë të tillë. Natyrisht që ne ndërmjetësues e kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, ata dhe vetë ne si shtet do ta monitorojmë holësisht kudo për ditë se apo e zbaton zotimin e saj Serbia që do ta ndërprej fushatën e çnjohjeve të pavarësisë vendit tonë. Dobro veče, Anđelka Ćupija, televizija Prva. Gospodine premijeru, rekli ste da nećete uvoditi reciprocitet, ako sam ja dobro razumela, ukoliko Srbija prestane sa kampanjom protiv priznavanja Kosova i povlačenja. Da li sam dobro razumela? I drugo pitanje, da li imate podršku svog koalicionog partnera u ovoj odluci? Hvala. Koje je bilo drugo pitanje? Drugo pitanje, da li imate podršku koalicionog partnera? Së pari, ne do të heqim tarifën 100% nga lënda e parë që importohet prej Serbisë në Kosovë e përdoret për prodhuesit tonë. Së dyti, kjo është shenjë e vullnetit të mirë nga ona jonë për fillimin e zgjidhjes së mirëfillt të problemeve tregtare, ekonomike, politike që kanë dy vendet tona. Së treti, unë pres që këtij gjesti të vullnetit të mirë qeverisë tonë, qeveria e Serbisë, të përgjigjet me ndërprerjen e fushatës për shënjohjet e pavarësisë Kosovës në përmjet një zotimi të qartë. Dhe gjithashtu të filloj me eliminimin e barjerave jo tarifore ndaj Kosovës. Nga Ministria jonë e Ekonomisë, Punësimit, Tregtisë, Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Investimeve Strategjike, kam mësuar se ka një dosje të madhe të shkeljeve të marrëveshjes së CEFTA-s nga ana e Serbisë për mallrat e Kosovës. Ato barriera jo tarifore duhet të marrin fund. Unë sot kam pasur takim në mesditë me zëvendës kryeministrin Hoti, dhe në vijat të trasha e kam njoftuar që sot do të dal me qëndrimin sa i përket reciprocitetit në njërën onë dhe heqjes së tarifës 100% për lëndën e parë që vjen nga Serbia në anën tjetër.
Zotri Kurti Albert Ashani prej Top Channel, po ju pyes pikërisht për zotrin Hotri. A keni një pajtueshmëri të plot me Lidhjen Demokratike të Kosovës për këtë plan që sapo na e prezantuat, po bazohen pikërisht tek postimi i tij, të cilin e bëri më parë, duke thënë se çdo shtyrje për heqjen e tarifës do t'i dëmtojë raportet e Kosovës me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Ne me konceptin e reciprocitetit kemi garuar në shtator dhe tetor të vitit kaluar, kemi fituar me 6 tetor, e kemi përfshirë në programin qeverisës të përbashkët si partner të koalicionit në tetor e nëntor të vitit kaluar, dhe tash ajo është politike jona. Por nuk është vetëm politike jona, është princip i rregullimit të marrëdhënieve të shëndosha bilaterale ndërkombëtare, dhe gjithashtu është princip i ngrehinës juridiko-kushtetuese të vetë Republikës së Kosovës. Meqense reciprociteti është derivat i barazisë. Reciprociteti buron nga barazia. Prandaj edhe nga takimi që kam pasur sot, edhe në bashkëpunimin tonë të drejtanishëm, natyrisht që jemi të harmonizuar dhe jemi bashk, me çrast e theksoj edhe njëherë që hapin në parë po e bëjmë ne, gjestin e parë të vullnetit mirë po e bëjmë ne, duke hequr tarifën për importet e lëndës së parë nga Serbia. Tashmë ministrit të financave dhe transfereve i kam dhënë detyrën që nga doganat e Kosovës të marrë të gjitha kodet doganore të lëndës së parë që importohet nga Serbia në mënyrë që të njëjtat të mos e paguajnë më tarifën 100%. Albioneta Ademi prej Gazetës Ekspres. Zoti Kryeministër, para se me e shpalos këtë plan tuajnë, para se me bu publik, a keni folë për planin e tarifës edhe të reciprocitetit me aleatët të Kosovës, pra me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me Bashkimin Evropian, edhe a kanë qenë kërkesat e një pas njëshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës drejt juve për me hek tarifën, një nga arsyet që ju dolet me këtë plan? Kjo nuk është një ide e re për aleatët tonë. Kjo nuk është një befasi për partnerët tonë ndërkombëtarë. Në takimet e shumta që kam pasur me ta, nuk mund të them secilit, por një pjesë të mirë tyre ua kam shpalosur idenë e reciprocitetit në mënyrë të hollësishme, e po ashtu edhe heqjen e tarifës për lëndën e parë. Ju duhet ta kuptoni që ende nuk janë bërë as 4 javë që jemi zgjedhur si qeveri e re në kuvendin e Republikës. Preokupimet e mia kryesore sot janë zvoglimi i ministrive nga 21/15, që s'ka përfunduar ende, dhe i cili ka shumë punë ligjore, administrative, me departamente e divizione e sekretar permanent, me personel e me kuadër ligjor as pak të thjesht. 2. Prioritet është projekt ligji për buxhetin e vitit 2020, duke ju falendëruar vendimit të fundit në kuvend për 1/12 e buxhetit për muajin mars, ne kemi fituar kohën e nevojshme që ta përpilojmë një projekt ligj për buxhetin, çfarë janë nevojat e qytetarëve dhe programi ynë qeverisës. Dhe 3, të shtunën, pra pas nesër, ne do të bëjmë një mbledhje gjithditore si kabinet qeverisës, në mënyrë që marrveshjen e koalicionit qeverisës, vetëvendosje LDK, të shëndruar në draft program qeverisës nga zyra e planifikimit strategjik këtu në zyrën e kryeministrit,
ta shëndrojmë në versionin përfundimtar të programit tonë qeverisës që do të diskutuat në Kuvendin e Republikës. Por është e vërtet, ndërkohë merrem edhe me tarifën 100%, merrem edhe me shumë punë të tjera, dhe natyrisht që jemi në një periudh kur edhe për shkak të faktorëve ndërkombëtar, por edhe për shkak të takimeve të cilët është dashur që t'i bëj ndërkohë, në mënyrë që ta kuptoj thellë aspektin ekonomik dhe tregtar të kësaj çështje, ta kem kohën e nevojshme për përzgjedhje e vendim cilësor. Arbesa Ibrahimi prej gazetës Dore. Zotri Kryeministër, bashkësia ndërkombëtare ka kërkuar vazhdimësi heqjen e taksës, por jo edhe vendosjen e reciprocitetit. Si do t'ja bëni me reciprocitetin e pajcenuar raportit me bashkësinë ndërkombëtare gjithsesi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Edhe një pyetje tjetër e kemi parë që gjatë ditës sotme mbledhja e paraprake të qeverisë nuk është mbajtur e shtyrë, domethënë për ditën e nesërme, cila ka qenë arsyeja e shtyrjes së kësaj mbledhje? Faleminderit. Faleminderit. Unë dëgjoj me vëmendje kërkesat e faktorëve të ndryshëm ndërkëmtar. Jam shumë i drueshëm dhe shumë bashkëpunuas. Por në fund të fundit, unë jam kryeministër i Republikës Kosovës. Unë jam i thirrur që të mbroj interesat e shtetit ton dhe të qytetarëve ton. Duke dëgjuar partnerët, aleatët, miqt, duke pasur parasysh kontekstin aktual politik e socioekonomik dhe ato që na e dikton neve programi me cilin si orientim kemi fituar zgjedhjet e jemi zgjedhur si qeveri në kuvend. 6 tetori dhe 3 shkurti janë dy data të jashtëzakonshme. Në Kosovë ka fituar opozita, e cila tash është pozita. Që nga shpallja e pavarësisë nuk ka fituar opozita. Pasi që është shpallur Kosova vendi pavarur, asnjëherë s'ka fituar opozita. Për herë të parë kjo ndodhi me 6 tetor. Besnikria ime e pakurzuar është e lidhur me ata qindra mijë votues, të cilët patën guximin ta votojnë ndryshimin. Dhe unë, para se gjithash e mbi gjitha ju përgjigjem atyre. Gjithnjë në komunikim e në bashkëpunim me faktorët ndërkombëtar. Por nuk mund bëj rokad midis popullit të Kosovës dhe faktorëve ndërkombëtar. Edhe pse ta keni parasysh që diferencat që nga një herë ekzistojnë, kur nuk bëhen kundërthënje. Më falni, pyetja e dytë ishte mbledhja e qeverisë. Mbledhja e qeverisë do të mbahet nesër, me qenë se ka materiale të shumta që nuk ua kemi dorëzuar me kohë ministrave të kabinetit. Mbledhja e nesër me qeverisë në vend se të mbahet sot, s'ka të bëj me tarifën 100%. Ka të bëj me materialet e përgatitura për mbledhjen e nesërme, e cila gjithsej do të ketë 8 pika. Patlem Jashari, Euronews Albania, zoti kryeministër, dje keni publiku një letër këmbim në mes të ish kryeministrit Thaçi dhe ish sekretarit të NATO-s, ku ish kryeministri zotohet se nuk do të hyjë forca sigurisë Kosovës në veri të vendit pa leje nga KFOR-i. Sot keni pas një takim me komandantin e KFOR-it, nga jo që e dim nga e kaluara, se cili kryeministër ka dhe një zotim pas 2011-ës, pas hyrjes së forcave policore në veri të Kosovës, ka dhe një zotim se nuk do të intervenoj në veri përmes ushtrisë pa lejen e KFOR-it ose pa marrë lejen nga KFOR-i. A u është kërkuar sot në takim një zotim i tillë dhe si do të veproni nëse u kërkohet në të ardhmen? Unë sot pata një takim shumë dashamirës me komandantin e KFOR-it, generalin Risi, me të cilin jam takuar për herë të parë para 3 muajve kur ai mori komandën dhe biseduam për një mëri çështjesh. U dakorduam që të jemi në komunikim të vazhdueshëm. Unë nuk thash që do ta marr FSK-n e të shkojnë veri, çaj të më thot mua nuk bën të shkosh. Unë besoj që duhet të ketë sa më shumë ura mbi ibër,
jo vetëm fizike, por ekonomike, sociale e kulturore, dhe besoj që çdo cep i territorit të Republikës sonë i përket shtetit tonë të pavarur. Unë nuk jam person i cili përdor dhunën për qëllime politike, dhe jam interesuar për sigurinë e brendshme e mbrojtjen e të gjithëve pa dallim. Një kërkesë e tillë mua nuk më është bërë, por mbase edhe për shkak se unë nuk kam deklaruar se kam ndonjëfar synimi që Kosova na u dashka tash të ndërhyjë me FSK në veri të Ibrit. Ajo që kam ka penguar mu fort në atë letër këmbim, e këtë ja thash edhe komandantit të këforit, është përdorimi i tokë fjalëshit Northern Kosovo. Northern Kosovo. Nga ish kryeministri, presidenti aktual. Është e gabueshme, është e dëmshme, që një zyrtar e përfaqësues, kaq i lartë, institucional, e politik, i shtetit tonë, ta shëndrojnë në nocion politik një hapësirë gjeografike. Nuk thot North of Kosovo, nuk thot as North of Ibër, po thot Northern Kosovo, thu se kemi të bëjmë me Northern Ireland. Kjo është e gabushme, është e dëmshme. Dhe, si u bë që në të njëjtën ditë, kur nënshkruhet marveshja 15 pikshe ku 6 pikat e para janë për Zajednicën, bëhet edhe një zotim i tillë i njëanshëm, të cilin qartazi po del se e ka kërkuar Serbia përkatësisht ministri i saj jashtëm, dikur ish kryeministër. Këto janë brenga legjitime tona, të cilët ne i shpalosim, jo për inat të ndokuj, po për hir të kushtet të çmërisë dhe ligjshmërisë dhe integritetit institucional të vendit tonë. Në një pyetje hipotetike do ta jap përgjigjen pas pyetjes. Kur të më bëhet ajo? Besoj këta hiri që janë Kosova, zotri Kurti, a jeni ju kryeministri i parë i Republikës së Kosovës që bjen kaq shpejt qysh me thonë, në thojza viktime kërkesave ndërkombëtare për shkak se kërkush s'ka mendu që ka shpejt ju bëni hap me heqen e tarifës dhe sa ka pas ndikim raporti juaj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos me ambasadorin Grenell, për shkak se në kontekst të saj është thënë se ju për shkak të refuzimit, Grenell dhe sekretari Pompeo kanë refuzuar me ju taku gjatë konferences së Minhenit. Dhe pyetja e dytë, prej kujt e pritni zotimin në Serbi? A presni që ai personi që përmendet më përpara ish kryeministri, do të thotë që është ministri jashtëm, të dalë në konferencë dhe të thotë që kena me ndalë fushatën për shënjohjet e Kosovës, për shkak si Dačić ka thonë që kjo është e pamundur, apo kjo i bjen veç që ju kene vepru dhe Serbia mbeth me vjetrën? Faleminderit. Së pari, unë nuk mund të përcaktoj se kush do të flasë në emër të pushtetit në Serbi, a do të jetë qeveria, dikush nga qeveria, apo dikush jashtë qeverisë. Pra, le t'u lëm atyre që të flasin edhe të përgjigjen. Ndërkaq, sa i përket takimeve, unë kam takime dhe komunikim të rregullt. Pra, me faktor ndërkombëtar, unë kam kontakte edhe komunikim të rregullt, edhe sot, edhe dje. Por unë tash jam kryeministri i Republikës Kosovës dhe nuk kam kurfarë zori që të mbledh poena me atë që është bërë zakonshme për mua. A kemi nga njëherë dallime? Kemi dallime. Por dialogun, komunikimin, nuk e kemi ndalur asnjëherë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të pazëvendësueshme për neve. Janë partner dhe aliat që nuk mund zëvendësohet. Unë nuk mendoj që mund të kemi
një superfuqi tjetër, siç ka menduar dikush tjetër, në vend të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-ja, Bashkimi Evropian, Gjermania, e Franca, e Italia, po edhe Britania e Madhe, ndonë se nuk është më në Bashkimin Evropian. Dhe shtetet e tjera janë meqë partner të Republikës Kosovës. Pra, unë i mbaj, e i mirë mbaj, e i kultivaj marrëdhëniet me ta. Por ta keni parasysh, unë ndërkombëtar zbajm dot. Unë jam shqiptar. Dhe kryeministër i Republikës Kosovës. A mund t'i japni mikrofonin? Për sqarim për Minion, pse nuk i keni taku Pompeon edhe Grenellin, të thot, cilat kanë qenë arsyet, përshka këse Pompeo qysh mbron ka bothire që duhet me uhek me njëherë. A i bjen kjo që ju jeni kryeministri po që keni ra me njëherë pre presionit ndërkomtar, përshka këse Ramush Haradina i ka qëndru pak të në dy vjetë, përshka këse thoi tarifës, fajmë derit. Unë kam zhvilluar takimet që i kam kërkuar. Pra, atje kam zhvilluar takime me kryeministrat e vendeve të rajonit. Kam zhvilluar takime edhe me Shtetet e Departamentit Amerikan. Por, unë, kur kam shkuar në konferencën e sigurisë në Munih, nuk kam kërkuar takim me ambasadorin Grenell. Pra, nuk kam mundur të ndodhë takimi përveç të rastesh në koridor, kur nuk e ke kërku takimin. Ama komunikimin me të, e kam pasur dhe vazhdoj ta kem vazhdushëm. Duhet ta kuptoni, bisedimet, diskutimet, nënkuptojnë diferenca, për dhe njëherë po e thëmë, janë diferenca që nuk bëhen kundërthënje. Unë besoj që në kohën e duhur, me gjitha konsultimit të nevojshme, jemi duke i marë vendimet e duhura. Faleminderit shumë.